jemi pikërisht në ditën ndërkombëtare, botërore të ligatinave dhe ne marrim një iniciativë si shkollë, shkolla Toti Koçeli ku drejtuese saj është Donika Qirio, në bashkëpunim me Eko Albanian dhe pushteti vendos, me Eko Albanian ku drejton Olsi Nika, njëri i mrekullueshëm, një njëri me shpirt luftarak, i cili ka kërkuar dhe kërkon prekosh mbrojtjen e lumit vjos, i vetmi lumi i egër në Europë. Një lum i cili vin nga valet e Pindit, 272 km i gjatë, me një prurje mesatare 375 metra kub në sekondë. Dhe pikërisht këtu jemi në një parcel. Është vetë iniciativa juaj në zënës të dashur, të cilët të jepni sot një mesaj gjithë komunitetit Selenicës. Po ta shikoni me vëmëndje, gjithë shtrirjen pus lumit, ka qënë dikur një pyll të cilën ta ka ënda ta kujtosh. Një pyll ku në të gjej e lodhoj shpendësh dhe lodhoj kafshësh. Ajo ishte mushkëria e qytetit Selenicës. Ndaj ne sot, si nxënës, në bashkëpunim me pushtetin vendor, me Eko Albanian, i bëjmë japim një mesaj brezit të ri, një mesaj që i qytetarve Selenicës. Të jenë pjesë e këti aksionit, të pyllëzojmë gjithë pjesën, gjithë shtratin e lumit vjos në teritorin tonë, që të pastrojmë ajrin e këti qytetit. Ju lupshin duar të gjithve, falenderojmë bashkinë, falenderojmë Eko Albanian, që kjo aksion të jetë në vazhdim. Me qartë, ju falenderit.